Vendimi i Aleancës për Shqiptarët për të tërhequr nga qeveria ishte i pritshëm, kështu vlerëson një pjesë e opinionbërësve. Ky vendim i Aleancës për atë gjithë ata në farforme që i njojnë rrethanat politike në Maqedoni ishte i pritshëm. Do të thotë dhe nuk ishte alternativë tjetër. Ishte i pritshëm apo ishte i pritshëm? S'kishte alternativë tjetër nëse fillojmë i shohim proceset që nga zgjedhjet lokale dhe preteksti që u kap me Ministrinë e Shëndetësisë. Kjo parti nuk e gjeti kurrë veten brenda koalicionit qeveritar. E kishte vështirë të akomodohet në koalicion qeveritar dhe thnis të bajnë punt me pak fjalë. Po sasërisht kur je në koalicion vëllai i tretë për nga madhësia. Por me tërheqjen e kësaj partie, numrat e shumicës parlamentare nuk do të paksohen. Përkundrazi, ato mund të rriten. Pasojat ku është dash me 3 raunde të mblidhen gjithë deputetët. Tentativën e tretë faktikisht. Tentativën e tretë ka pas probleme edhe me zgjedhjen e ministrave. Domethënë është një anomali e cila do të është një pasojë e cila do të hetohet edhe në periudhën që vjen, edhe pse unë nuk mendoj se numrat do të ngelin kaq të kufizuar, do të rriten numrat se e dim ne se kështu lëvizjen politik ndodhin, njëse ajo është e moralshme edhe se është etike, por realisht ndodhin të ne. Gjithçka nisi në momentin kur Arben Taravari, atëherë ministër i shëndetësisë, vendosi të lëshoj postin në këmbim të kandidimit të tij për kryetar të Gostivarit. Ai fitoi betën, por humbi besimin te kryeministri Zaev, i cili shumë më vonë deklaroi se nuk ka qenë informuar për këto vendime brenda partiake që janë bërë me Selës dhe Taravarit. Zaev do e mbaj për vete dikasterin e shëndetësisë, ndërsa Sela do të ruaj mërin nga fjale e pambajtur si pas ti nga ana e Zaevit.